jemi në minutat e fundit, në pjesën e fundit, naqë na ka mbetur dhe jemi duke parë, duke analizuar më sakt, mendimin pozitiv edhe negativ për të katër figurat e reja të politikës, nga Adriatik Lapaj, te Agron Sher, Lind Qori dhe Endri Shabani. I kemi parë, le të themi, të gjithë së bashku në makro, në pjesën për para publicitetit. Tani do të mundohemi të kuptojmë diçka më domethënse tek leximet për gjithë se cilin prej tyre, sidomos besoj të grafikët që kanë të bëjnë me votën politike. Po, Adri, ti do grafikun 18 është domethënës për ty, për Adriatik Lapaj. Po, është për qyeshmëria si pas votës politike. Është shumë interesante kjo, sepse në qovë se do ekstrapolonim, ose do përdornim këtë të dhena, për të bërë një loj parashikimi, prap jam në nivelin e orakullit, por për të bërë një loj parashikimi të gjasave me shanse, duhet nisemi nga një premis. Premisa është vështirë të hysh në kulot vathës e diku tjetër. Në fundi mund kesh pëlqime, simpati, po ishe jashtë partisë, është shumë e vështirë. Atëre, nëse do të të pyeste Adriatik Lapaj, çfarë të bëj që ta përkthej në votë këtë përgjyshmëri? Unë duhet thosha. Por e tregojnë të dhëna aty, që më shumë se sa të përpiqesh të ysh në qef votusit besnik të PD-s ose PS-s, që dhe ajo është gjë e mirë pritur, dhe parë sa është përqindja të partia tjetër. Do me thënë, ti do të shohësh se sa kjo pëlqyeshmëri mund t'i përkthehet atyre në votë. Dhe po t'i shikojmë, Lapaj ka gjasa më të mëdha, jo vetëm sepse e kishte nivelin e pëlqyeshmërisë shumë më të lartë, se sa niveli i natit, ndërkohë që të tjerët aq pak sa i njënin, pra 7% që i njënin paka shumë, 6-7% vrasit të ndryshme. Me së tëry që i njënin, kishte pak najsidit dhe pak pëlqyeshmëri të madhe, dhe kjo, dhe skepticizm të madhe, ma dje për shumë rrasin e Shabarnit, kishim dy fish atyre që i njënin e kishin natë, se sa e pëlqenin, Lapaj këtë element. Dhe kjo përputhet me dimensionin tjetër, që jashtë partive tradicionale, të cilat kanë instrumentat e tyre të sofistikuar, e të mirë testuar e përpunuar rrjedhën e viteve, për ta mbledhur atë delet e tyre, po thema të vathet e tyre, shansi më i madhë për të kullotur është e partia tjetër. Dhe në këtë aspekt potencialisht për të tërë. Për të tërë, se e kishin këtu... Nëse mund të përdorim neve këtë barometrin... Për të tërë përveç Agron Sherit. Për të tërë tu, nëse mund të përdorim të, është që shanset më të mëdha e atë kanë ata që mund të shkojnë jashtë tyre, edhe këtu gjasat janë më të mëdha të Lapaj, sepse nivelin e papëlqyeshmërisë me pëlqyeshmërinë tek ata që nuk ka votuar dy partit kryesore, pra janë ata që janë në kërkim të një partie të re, për një rrugë të tretë, është shumë i madh. Kjo që kjo faktikisht, kjo është situash për mua, indikator se tregusi më kuptim plot edhe më shpresdhënës për secilin prej këtyre figurave të reja. Atëherë Blendi, këtu sa potencial kanë ata? Do një ideja është t'ilë. Në me thënë, këto partit e tjera, sa e kanë... Ne i pysim qytetarët... Për qindjen e votave që marrin në të tërën. Shkojmë, do thëmë, për të bërë lidhjen me votën politike, dhe për të bërë këtë thyrje, ne kemi një pyetje që i pysim qytetarët për kë keni votuar në 2021. Oke. Dhe alternativat janë votuar Partinë Socialiste, PD-n dhe Aleatët, parti tjetër, dhe sigurisht që kanë hapsiron që mos përgjigjem. Prandaj janë nuk identifikohen, nuk e thonë. Edhe, çfarë është parti tjetër? Parti tjetër është që nuk është as PS-ja, as PD-ja, por është të parti tjetër përfshien Partia e Lirisë, LSI-ja, plus PSD-n, që ka qënë për para, në zjedhjet e kaluara, dhe plus 3% që kanë qënë një grup subjektesh të tjera, të cilët nuk kanë arritur të marrë në si mandat. Okej, LSI-ja ne e thamë që pak për qyshmëri, pa jo i përkthehet në vot dhe është në ato nivele dhe është stabër. Atëri ju ngelen këto të tjerat. PSD dhe këto të vogla dhe tjera që së arritën të dasgjë. Po duket që të tre, edhe Adriatik Lapaj, edhe Arlind Qori, edhe Endri Shabani, performoj më mirë të grupi parti tjetër. Që në vetë vete nuk është në një përqindje madhe, thua. Po sigurisht nuk është përqindje madhe. Këti është për të kryuar idenë, parti tjetër, pra Partia e Lirisë ka marë më shumë se gjysmën e këtyre që quen parti tjetër. Për të kuptuar të kontekstin. Qartë. Partia e Zojt Doshi, Partia Socialdemokrate, ka marë 2.5%. Dhe për te Partisë Lirisë dhe Partisë Zojt Doshi, ngellet edhe 3-4% për gjithë grupimet e tjera. Dhe këtu ka sensibilitet për të lartë, për numëri është shumë i vogël. Ideja është e tillë që, logikisht, çfarë duhet të kuptojmë? Duhet të kuptojmë që subjektet e reja, nesër, duhet që potencialisht, në rrasës kemi votët diasporës, pra për të përsëritur. Ne nuk e dim këtë.
duhet që potencialisht votuesët e partive ekzistuese të ndryshojnë sjellje. Vetëm ky është shansi për sukses. Okej. Okay. Nga pikpamja e ofertës. Në vetvete ky është tregu elektoral, këto janë potencialet, sigurisht që kanë pëlqyeshmëri, po përkthimi i pëlqyeshmërisë në votë është malore e fortë, kam thënë. Pra gjasat për të hyrë në hise janë të vogla. Bledi, agroshe, me që është ndryshe nga të tjerët, ka ata adresën e sakt, del nga një parti, edhe praktikisht edhe merë, ose potencialisht mund të marri nga kjo parti nga kjo adresë. Ose nuk merë. Po ja, po themi, në mënyrë spekulative, kjo është për qyshmëria. Ose nuk merë, sepse a i vërtet identifikohet si një djath, por i ikur në pikën më të dobët të opozitës. Atëherë, ku menduhet gjithë që duhet t'japë kontribut, kjo mund të shikohet edhe si njëri që traton kauzën. Po ja, ku e ke, kjo do ndikon dhe të pëlqyeshmëria. Tashi, me që po më pyet për atë, po themun, këto të dhëna, për partitë të vogla kanë zero vlerë. Zero vlerë. Askush dhe as një gjë nga ato përqindje, pëlqyeshmërie, mos pëlqyeshmërie, nuk kanë asnjë lloj vlere elektorale. Ne për zgjedhje po flasim. Ti pyete pak